Përshëndetje, ku jemi me një video tjetër. Sot do t'ju tregoj se si shkarkoni Play Store-in në laptop ose në kompjuter. Tërë parë më si fillu, bëni like, subscribe dhe shtypni zilën. Dhe shkojmë bëmë përkohë, shkojmë tek Google ose Chrome. Të zmëllim pak. Dhe do të kërkojmë për Nox, N-O-Z. Pasi kërkojmë për Node, atëherë do të shkojmë tek linku parë këtu. Dhe do në dali kjo faqe. Atëherë është kjo download, shkarkoj dhe me thëmë versioni 7.0.2.5. Që nga të rëgan dhe datën e sot me dhe me thëmë. Është klikojmë këtu, tek shkarko, dhe do në dali këtu poshtë, që fëse shikoni, këtu. Është kjo këtu. Dhe të presim pak dhe sa shkarkohet dhe këtu të kjo shigjeta dhe në dali open window, dhe me thonë hape pa kur shkarkohet ose show in folder. Ne do të shkojmë tek show in folder dhe me thonë ja ku e kemi këtu, e presim sa shkarkohet dhe kur shkarkohet shkojmë tek folder, tek shkarkime dhe me thonë, edhe japim install. Duhet e konfirmojmë. Edhe ja ku është. Presim sa të instalohet. Install tani. Presim pak sa të instalohet. Më të në marri pa ka. Për zakonisht nuk vënën shumë. Ja, po, tani po jesëm shpetë. Prisim sa shkarkohet dhe japim start. Presim pak sa të hapet. Shumë e thjesht për të shkarkuar, thjesht ndiqni këto hapa që ndoqja dhe unë, edhe shumë e thjesht për të shkarkuar, dhe zakonisht nuk vonon shumë. Një aprovë hap. Një aprovë dhe Play Store u shkarkuar dhe u hap. Ka që thjesht ishte, këtu tani mund kërkoni çfarë do lloj loje, një loj si në telefon do më thani keni. Edhe do t'ju shfaqen
Çfarë do që të shkarkoni, do t'ju shfaqen këtu poshtë një lloj si që janë këto. Kjo pra ishte video. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, është shumë e thjeshtë të ndiqni këto hapat, edhe do ta shkarkoni shumë kollaj. Bëni like, subscribe edhe shihemi në video tjera.